Uli dy tulla aty, o shoku, uli dy tulla. Ore i ngrej, ul sa herë duam se s'kam Po uli dy tulla se s'po flet me na iron ço ponço. Po çfarë ti më pon ty se çe pe unë çat tulla s'ma le ti unë me ngrejtë me ul. Ore, po ti si je i vogël, je gjithë. Po më sa vjet dorë mua këtu një të la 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 të herë. Qa ti më pon ty ose qa tha më sot do karje të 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 si si atë për publikun unë. Po gjëra ti të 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 më vomë në pozitë vështirë se dal unë të marr borë ujë në ditë natës, ku je berazer, shko pak kthej me PayPal ato se s'kam. Qa ke ma better. Unë gjyj avionin, kam për me gjyt avionin se kura punë për mua. Po vlla, po ti ça po na ofendon ti tani apo ça? Si Jam do të ofendu, ça ka thonë publiku, ka publiku. Po, vlla. Ça ke ti? Do publiku, po po me dash publiku me vra veten unë. Nuk du të ndikohesh nga publiku o Klevis. O vlla, pa dash që më quajtë më vlla tani. Ça është mua beta, do më mandosh ti po më. Po të gjushim mor burr, pa problem, po na s'deshim me presh like. Unë ba unë, bëra dënimin unë apo se bëra? Dënimin. I bëra dënimet unë. Ça dënimi bone? Po, të dy po, dënimet po, ata. Me me 50 euro kishte kërcyer Van Damme si ka ly filmin vetër. Po i po thoj Van Damme që po kërcente filmi. Të kërcej po, Van Damme. Mirë, halojmë tani këtë muhabet, o burra mori avionin. E mori. Bravo, a mori. E mori është. Po, mos bëj më këto Laçan, mos bëj më këto numra me mua vlla. Këto numra me mua me çara me kështu me me. Edhe ti mos lexo komentet e çka thonë tjerë. Po jo, se unë s'o ofendova. Ato, ato në këto momente të sigurt me jetë. Mos me mua mos bë, mos Në këto momente të sigurt me jetë ato janë të më shamu. Unë e di se ça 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 bën njerëzit në TikTok. Po Klevis. Ma du mos flasësh me mua, valla, se nuk je i vogël. Jo, ma të ti. Mos më thuj mu uli tulla. Ma tu ti, se as shava as ofendova. Mos më thuj mu uli tulla. Dënim, po, ti edhe gifte vendose vetë për veten tënde. Ju e vendose për mua, unë bëj po, dënim. Po shok, a vum orar bash ne për avionin, a më the do të mbyllish live-in jo? Jo, se ja ka, o, o Fabio. A, a ja gjujtë ti avionin për mu këti, apo ti tham një tjetër të gjuj? U vlla ja gjujta për ty, mor vlla. E gjujti ai. Ja gjuj unë ty, jo avion, po dy të gjuj. Po jo rob të shtëpisë unë ja gjujta po. vetë ti. Jo, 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 padrinë, jo, mos kalo se ja ka qunja ky, pse ti jo, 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 se të kënaqet publiku ti me dy, se të shamen e nanës e kam harën, se më kanë ndarë me screenshot, se më kanë shatje. Se unë e di se ça janë njerëzit sot, njerëzit janë për me ngatru. Komentet atje, njam në nanën, njam motën, u bon ky laçani, u bon ky laçani, fot kajm gojë, kush ja bën për bësh. Po problemi që ndodh se TikToku është i pis, pra nis duhet mu ndiku me komentet e shok. E, Ai njerëzit kanë thonë mu këtu u bon Klevisi, e thuj Klevisit ço, jo shok, si tham Klevisit çon, se unë jam do bëm habet me Klevisin, me profesorin, me Fabin, nuk lexoj komentet unë. Po le Qa të ky dalin dil në për një live në në 3 natës marr borë ujë me këto gifte të burr. O vlla ta gjujta, ata gjuj, unë ta gjujta për Po Laçjanin mos ma aeroplan. bëni kotin tani, tha ai kështu tha ai ashtu, po ç'pun kam unë me njerëzit, po më thanë këta që më gjujtën o vlla. O Klevis, lej njerëzit or burr. Po Ata erdhi, korrektësi. ata erdhi aeroplani. Ai more. E mora avionin, në rregull. Bravo. Tani e lajmë atë muhabet, bëjmë dënim tjetër. A ke kaposhin, se unë kam prap aviona. O moka, o çuna, faleminderit, ju shtoft zoti e hangsha zemrën, o zoti, malli i zotit e ja ka çu Fabio. Dhe më vlla, sa kaposhi, kaposh në gjel. Sa na gjë modhe. Po ti pikërisht atje do ta ta kapsh. Ha? Çe mi ba kaposhi? Pikërisht e kaposhi ta kapsh. Ta ta kapë kaposhin ordi. T'ja bëj çik një gotë raki. A nuk gjen dot dënim tjetër ta ngacmosh për kaposhin e vlla? Se më vlla kaposhin, unë s'kam se të kem del e kapi. Po s'kam. Okej, okay, sqaro me Klevisin. O, o, o Klevis e kam pa ila ka bezdi me të thonë kaposhin? Po të do të zotin. Jo, se nxjerr më kaposhin le. Po a ke akoma kaposhin? Aty është, në baçesh. E kishte kaposh gangster se do? Ha, do, unë me ditor, ça ça loje do bëjmë? Kaposhin pra unë avion Jo, a, a doni mi ndru dënimet, do me lujti profesor me mu. Na e daj dënim tjetër se sa E bëjmë me ke tren bosh për shef, sa me me të. O vlla, s'ka problem si duash. Me tren me tren. Na e daj dënim tjetër Fabio. O Laçan, problemi është të merret vesh Fabio me Klevisin. Po, okay. O vlla, unë me Klevisin kuptohem me dy fjalë. Po, si do ta bëni? Klevis, ça dënimi don ti? Kaposhin se nxjerr unë, na jep një dënim tjetër. Nxjerr një pulë. O Fatmir, Okej, o, o Fatmir, pulë. o Fatmir, Një pulë. nuk ka rëndësi e Fatmir, shaj kush do i shaj me Po, shaj. nuk vete Thjesht fare, me nuk më shaka, vete nuk kanë çfarë fare, me më bon nuk gjë tjetër, vete kështu që le të shaj në fare, fare. O vlla, ashtu ashtu Na si. jep një dënim shtëpie këtu o vlla, ça do na, po se. Po, ati dënim shtëpie i ka bë gjithë aty o burr, o burr, me, Po me ça thotë më tani, hajde. tu kap tu kap një pulë për shembull të qeshi. E, avioni bën 50 euro Klevis për zotin. O vlla, po s'ngordhun pula atë për për lojë këtu, se si ngordh më pula aty më. I Po, për të vram e bëjmë të gjujt, unë të gjuj tren, ti rri, ti hip më dollap. Po një tren, o, mos ja fut kodo, Fabio. Ai, bani tre trena në tjerë, bukur. Kaposhit, kaposhit i kisha vu avion kaposhit. Bani tre trena, bu. Kaposhit avion? Po, kaposhit po. Kaposhin e mys me gjithë vezë mbarkun për avionër. I kisha vu Nuk e avion. nxjerr kaposhin, jo, nuk e nxjerr më kaposhin le. Avion edhe tren, po e ngrej edhe pak. Jo, jo, se nxjerr fare. Okej. Të nxjerr bam. Edhe ai dënim tjetër. Po mirë, maj dollapin, o vlla një tren sa dusha, se qash s'komoda. Do një tren, jo. Bëjmë një balet. Ape për qef, o vlla, ape më mirë për qef. As me gjunë, as bëj dënim. Po jo më, jashtë na ta bëjmë pak lejn, ta bëjmë le, lejt të bukur, se kështu veç të rrim këtu para ekranit që është unë rrim. Po çfarë them unë tani? Gjeni na një dënim, o merë unë i vesh, është. Po vlla, unë jam gatshëm, mor ja thash dënimin. Po jo me kaposhin, aty nga s'mon te kaposhi, jo, vlla, tash. Vlla, kaposhi ja vlen ja, vlen, më thon E di drejtën. se ka marr, di si ka marr lojën, e di si ka marr i 4000 lojën. Me Vetëm po kaposhi, të hedhësh, po të hedhësh Luan, se kaposhi po doli del për Luan, nuk del për kështu. rëp të luan, s'ën- a dim se s'ën të rrejnë, të hedhi, ta Po hedhi çka luan. kaposhi është e A keni pas filmin si bëjnë vezë Florini? Për çfarë luan 300 euro i kaposhër? Normal e ore, është kaposhi e një në Shqipëria, valla. Çka Një kaposhi? modës ba. Po mirë, okej, okej, prit, prit, luan. Ç'a di bësh kaposhit, për shembull për luanin? Ç'a ti bëj? Do ta marr ta sjell tu si pasha, ta shkosh ti edhe do ikim si pasha prapë. Jo, a mund ngatresh me pulën, dhehen? Jo, mi pa qa unë që ato qona që qenë shpar, jo luan, po pesë luan a futi se e ketë fitu me lojnë, po qofë si i kam, po më shkrujtën se janë këtu. Nuk e kam problemin këni Luan, problemin e kam rreth të shtëpisë, unë kam problem me TikTok, unë jam në Shqipëri edhe se ne karikoj. Unë si ti tham për Luan, unë unë e bëj se s'ka Po, po, shans. e ke, këta, këta, e ke mra, po të thonë dil për live, ma gjuj direkt, se kam thonë E njerëzit. din, e din profja se ja kam shket problem rreth të shtëpisë. Tani si do ta bëni? Me Luan, po kapë kaposhin, ti hipe një arpule se bëjmë. Marr gjithë fisin e ka pulave thotë. Po, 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 ore Fabio, tani ti po e ngacmon shumë te kaposhi, për këtë betojmë. Po mirë, na prit nesër për drek kaposhin, ti gjym Luan. Paktën të hajm kaposhin. Po kaposhin se hap s'po hap vetëm ndaj në shtëpi. Se vi me gjithë laçanin. Nuk kaposhin se kam tërë as për vit të ri, as për festa, asgjë. Se tërë kaposhin lloj. E, pa, e pas ke si çmuar kaposhin për zotin. Po po, s'bet llaf, s'diskutohet. Bëni me i pul, pse bëni me kaposh? Oh, ua, ti luan po. Hap sa i dënim tjetër vlla, po Ne jo. pulë e bëjmë, e bëjmë me avionin, ja vej pulës. Ja vej avionin pulës. Jo, nxjerrësh një pul këtu o shok, ti tregosh një pul. Jo, të shkoj ta kape pulën atje, edhe ta bin këtu, po ta kapi me kamër. Ore, na jep na i dënim në shtëpi kështu, po lere çfarë pula më thosh. Po Klevis, a di çfarë thot njoni? Unë për një luan dhe ther Klevisin, jo kaposhin. Po Fabio, E lere çfarë jepi, ferë. jepi, jepi të kapi lekun kështu me E bën kokë te rumore. tera, te muri. A, po, hajde Klevis të kapish lekun me kokë për muri, di Ja, treni. ja dha idenë ai Nuk po. vlla. Po ja dha iden, po tani me kështu shtëpie vlla, ç'a të them unë tash? Hajde, hajde. E shpike pra. Tani ja po themi me Ja kështu dha shtëpie. idenë. vlla. Hape. Kurse unë e profe, unë e Ta do profesori merresh e ti mua kena, Fabio Lala. Di, di trena. Ue, uli betin e vlla. Ja, Unë unë e ata profesori- unë tash kaposhit unë e i ve, a- a- ata gjujtë, sa ta gjujtë unë e avionin. profesori e kena me tren. Kështu që thjesht du Ne kemi unë di tre. unë unë zu me mujt profesorin këtë herë, po veç do të mujt Klevisin. Hajde, futuni. A, a, po kështu vajti mua E, beti vlla. hajde ti vem, a dën ti vem avion, po të futesh në lavatriçe mrena komplet. Ta ju i bie që jeni bërë të tre pasaj, se kështu i bie. Jo, jo, ora, Po, po, jo Klevis. Si të të ato Po, hum çfarë ato do hum të 10 bëj, euro. Klevisin, Pa ato hum profesori të humi O, 10 Klevis. lashë shok 10 euro ti hum me mu. o Si Klevis. të tre. 50 i humba që parë, unë, edhe tani. 60 euro. O çuna, Qa, e, tre koposh. O Klevis. 60 euro janë tre ko- koposha. 60 euro. Po Ore, futa. s'po duhet mua qa humni juve, talleni juve vlla. Po bravo, Po bravo. atëherë pse Po pa duhet mua, llogari mos tjetër? bëni me gifte ju vlla. Pse pa llogari tjetër ti? Po pse unë them ty bëj me gifte ty vlla. O Klevis. Okej, në Po rregull. them unë bëj me gifte, vetë po thua. Mirë, mirë, ti Vetë po pse thua, pa ti vetë llogaritë po e thua, ti tjerëve? vetë po Pse i thua, pa ai. llogaritë e tjerëve tjerë? Qa, qa ty... Gjetin punë që bë profesori, të luj me E ki Fabin. ke 4 orë këtu live, lash gifte, lash gifte, po... Je, po je me mund të Fabin ti, o shok, E, ti je të luj me Klevis. Fabin, që halli ke ti herë. Klevis. Ha. Po, po u fute komplet, je vesh kokën, të futesh komplet mrena në lavatriçe të hedhi avion. Komplet brenda lavatriçe. Po. Ua, do të na uli. Ja, më komplet se nuk, nuk e zen lavatriçe Jo, e zen, e me. zen, e zen, e zen, për ne i tham, e zen, e zen. Ha, çfarë? 50 euro? 50 euro? Po, 50 euro 50 futem unë. herë. A të futem unë në bagazh? Nuk të zen taj, nuk të zen lavatriçja taj. A jam i gjatë fortur. Po, nuk të zen. Klevisin e zen burrash, po të futet komplet mrena në lavatriçe, i ja gjuj me avion. Je vesh Do kokën. ma hapsh atë Ti e dënimin thot me po njerëz i lavatriçen Luan. Do ma hapsh atë dënimin me lek, me lekun te muri mua. Po, hajde. Di trena. Ma, dhe me Tre, dy tre, po. tre trena, tre, tre, Jo, tre, di, tre. s'ka ma, s'ka ma, di trena ka. Po ja, tre trena. Jo, jo, di, di. Një gjuj aty tepër. Jo, jo, tre trena po deshe. Po s'kam provo, okay, ta bëj me avion të futet O mrena në lavatriçe. profesor, po hume, do e gjush trenin tim, gjuja Klevisit, i di ban tre. I bëhen tre. Po, Okej. hajde, Ha. futën e gjuhën. Vetëm Ore, thjesht e, një hume. sekond. Ore, varet a është dakord Klevisi, një sekond valla. A janë Me dakord? lekun te muri, me lekun te muri. unë. Vlla, un po deshe gjuj avion futun lavatriçe. Okej, Jo, jo, trenin, me lekun te trenin, muri, po hum, po hume ke për të me gjyt, mu mos e gjyki ti, se Me sa. lekun te muri, me lekun te muri. Sa herë do ta kapi lekun te muri? Dersa ta kap, unë. po e kapa direkt pam pam, jam i zoti unë. Jem ti thënë Po gjuj se kapa, avion. mundohem të kap. Okej. Ja, pse të tallem për çfarë si e tallem? Jam ti gjuj lek. Unë Klevisit ja Hajde, sa bëni like të gjithë, bëni like të gjithë, like të gjithë, like të gjithë, like të Hajde, gjithë, hap tek e tek. bëni like të gjithë, like të gjithë, like lule, like lule, like lule, like. Ua Klevis, nal, ua Klevis, o kesh. Po çfarë bëre o vlla? O çuna pasht mollin E, zot leshte. fort në tre pisha, pasht mollin zot në tre pisha, se veç në tre Profesori pisha. provokon burra. Namin e bëj me për kaq pak rob sa kam. Se janë pak e sak. E keni Po, hap çfarë keq bëre, prapër. e Kështu e vlla, se iku loja. Tërboni Profesori pra, ka fajer. tërboni pra. Profesorit provokon. Futem të po pisha, mjerë, për dek, për dek, da di di di, kështu kështu zemër, Like zemër, lule, si mi like qoni, lule, like lule, like si jam me lule, gër like keni lule, për të fut, like si jam me gër shok, E, like si rrasë e gjarë, Like me shtesh dysh. Hajde, E, futem, Mos U çau djetë se kam, u çau djetë. U çau lujt mujt me të nëmë të bësh tashër. U çau, o Fabio. Çuna, mos e mleni ti- më. O Fabio, ti vetëm më Nuk ka dhjetë. dorez, po do lirë, dyshin na ndihmoni. Mleni më huce, mbrapa. A e burtë e gjerë, si këtë blerë të stonë boj kua, nuk ka momenti me tregu se i gjatë jam shtashë. Pa Çuna zotë. bashkë bashkë ta bëjmë në me kapushin në me Futin lavatriçe. raketa, raketa Ure, i ku kam je që kora dje një zë. Lake, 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 Kesh i lake, di lake, lake, lake. Po jam ata mujt kesh të Që kora dje një zë. Hajt s'ka gale se nesër Lake, nesër lake, atë di lake, jemi lake, pushim lake, gjithë. lake, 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 lake. Po po u tërbu. Vazhdo, hajde. E, pa Bravo, ta e, shohim njerëz se 720 merr. sekundë. O pa E, di në e, ta e, jemi, e, po të e, o e, bëre e, bëre bëre ta. Vetëm me like, zja, si për fillim. Pa ta hapje deri dysh jetini vet. Po po, Mbas direkt. fuqisë. O Ti ta çuna hapje dhe deri dysh tani. E, Ja, po, shqipte. like, gjithë, like, like, like këtë ekran. Foto një herë gjithë bashkë, o Toni. Sa ta hapje deri dysh, like gjithë. Ore lërë këtë shejtani. Të gjithë në lojë, çuna dhe goca. Të gjithë në E, dy lojë. me veta na i lule, e, ce, ce, dy me veta na i lule. Të Pa ta hapje gjithë deri dysh, dy me veta na i lule. e. çuna dhe goca. 12 E, e, dy me veta na i lule, bravo, e, ce, ce, dy me veta na i lule. Pam, pam, direkt, dy me veta na i lule, e. Bravo, e, ce, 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 ce. Të Si, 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 me veta na i lule. gjithë. Bravo, ju tjerë me trapisht, hajde, si pak e vjet. Po pse jo Diablo King, po janë që mili jam unë Po tas. që në... Ai s'di ku të gjej, si ku bëj. Po Glock. O çuna. Lart e poshtë. E poshtë e lart. Bravo, bravo, Gje, bravo. prit, po Prit, gjen do. tani, prit, prit një sekond, prit, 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 prit. Ore si të presin është për Po, dy po, o vlla, si të presin ore, foli lon. Tani s'o për herë dy, jemi për herë dy, për herë dy, për herë dy. Për herë dy. O çuna thoj. Tre, pe. Për dy o çuna. Mua. S'ka, kur e dua dorezën. E, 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 jemi për herë dy, e, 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 mos ta ikë. Shkepe tani, shkepe mos ta ikë, no shkepe. Gjino, bravo, e, shkepe më bur njëri tani si sekondat e fundit. Dorez në fund o Klevis, kemi dorez në fund. Po qa të rrezë o poni lojë se na çmend me jetë, o profesor. Populli e do dorezën në fund. Në sekondë 30, do Klevis. Po po qa dorezë e nishin, o vlla, ishe e. Ore, në sekondë 30 kemi dorezë. Foli populli të bëhet gati për sekondë 30. A kupton apo jo, ore? Ka ardhur Glloku, e njeh Gllokun? Po çuna goca do na ndihmojnë njëri këtu të kam vëlla. Ore, ka ardhur Glloku. S'kemi njëri se 8000 pikë janë vëlla, 8000 pikë, të dy bashkë 8000 pikë janë. Të gjithë zemra për Po s'ka ikur 80 milionë, 8000 pikë janë, ose janë asgjë e vë. Aman e vëlla, ty vjen Të gjithë zemra për Gllokun. Ere Gllok të marrë dhe mira e. Të gjithë zemra për Gllokun, çuna, të gjithë zemra për Gllokun. Dorezë në sekondë 30. Jesi bëjnë zemra për Gllokun. A shikon ere Gllok? Po Engels, po çuna dhe goca. O Klevis, në sekondën 30 kemi dorezë. Folu njerëzve të hyjnë të gjithë te doreza, si të tutë edhe të mitë. Në rregull? Tani, çuna dhe goca, të gjithë bashkë. Futuni në lojë. Që nga mbrapa bote e shok, do me thënë, doli erë dyshi, s'u ndje fare profesori, e kupton ti? Ore. Tani do për te doreza. Po kush po shikari për dorezën, ishi për erë dy, qa e kupton? Po? Është për 5 kjo shok, po foli lojës për 5, të gjithë bashkë. Ore kemi doreza, erdhi doreza, shkeve njëri te doreza, ka manë më. Të gjithë dyshi, shkeve njëri tani e kemi mundësinë te erë dyshi. Që kjo doreza, se tash erë dyshi. I ka ngel mendja te erë dyshi, të gjithë për 5, o çuna, futuni të gjithë në dorezë. Të gjithë te doreza, ka më 10 sekonda. 10 10 sekonda, shkeve më. Dorezë, dorezë, dorezë. Shkeve më. Dorezë, o çuna. Mhm. Ua. Shumë faleminderit o çuna, po s'keni ça bëni ju nuk. Shumë faleminderit e ju me tre piksha, shumë faleminderit gjithëve. Po si bën ai jo vlla sikur si unë mërzitesh. Sikur mos i vota vetë. Qaj. Se mos i po mërzitesh, aty si fole fare deri dyshi jo vlla. Fare, fare, ka drejt. Fole fare deri dyshi. Fare. Jo, është luhet kështu o profesor, jo, jo, nuk luajmë kështu. O, o, o Fabio, kene, o Fabio. Ha. Ti që i bashe nami me dënime, a keni përshëndetje për shoqërinë time, shok? Por robt e shtëpisë kam 100 përshëndetje i kam i kam uru, po të se më kanë gjumë. Me tre pikë me like me gifta. I rujt zoti që ato çuna se pash ato. E profesor, o profesor. Profesor, 90% të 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 ngjoj sekondër, ngjoj pak. 90% të të personazheve të TikTokut i kam taku, kanë lënë leqe dhe i kam respektuar, i kam shit kafe ashtu. Edhe 10 eshin trenin si jetëm gjyt mu, maje zënë se të kam shit kafe. Shumë faleminderit. Ah! Hajde, hajde, du me pa dënimin. Du me pa dënimin. Lekun, lekun. Dënimin e Klevisit du me parë. Ore. Mos e O profesor, ma shiti prapa tabelën mur. Nuk ka gjë, po 99% a e ke vendos pashaportën ose kartën e identitetit në TikTok? Ja, e burë pas më le me ban live, jo O se kam vlla, vendos. lere pashaportën o shok, se unë me u prapë vlla. Mire Qa ka. më mua vetë pashaportë? Është mua profe, ti shpun ka në melacionin jam i dhënë shpjegime pashaport a pa pashaport. Ti vend thush, like, like, Ore doli erë dyshi këtu, si fole fare erë dyshi. fare. O Klevisa ti ka drejt burrash, fare nuk i fol. Pashaportën, Padrino. kartën e identitetit, Game. për la gjanë që ta kesh të verifikuar TikTokun. Po do ta bëj nesër. O qa më gjeti mo. Ore bë dënimin se më shkruajnë komentet, më shkruajnë komentet thuj Klevisit bëj dënimin. E jam o çuna jeni 300 e, e 362 veta, do dal do futem për një sekond. Rrini shto. Rrini shto ju dur shumë ju haj zemrën. Pritni, ha? Bëj ti shejtan. Hajni Klevisit. Më pritni. Se mos- Se shaf se mos e, lejnë ai nuk shaf se ishte dënimin. me madhe ta Unë kapin nuk e kollaj. shoh. Se shof dënimin se më ka dalë tabela. O Klevis, prit, o Klevis, prit. O Laçani, ike hajde. Prit, prit Vilaçani, prit, prit. Pranojeni këtë që të mbyllet loja. Laçani shkoni gjitha gjë çuna. Kush ishte ke Laçani shkoni gjithë ke Laçani çuna. Rujt zoti ju si keni lujt ke Laçani, por ma bë zemra mal si. Nuk dua pikë. Prit, prit Laçani, prit. Njerëz. E, po një çik like, rujt zoti të gjithë. Respekte për like, rujt zoti të gjithë. Mos harroni të regjistroni te eventi në datën 19 shkurt. Enën, enën në mbrëmje, në ora 19 Shqipërisë, 10 me të Greqisë. O Klevis, yes, yes. Ora 8 në Londër. O çuna, një sekond o Klevis. O çuna, gjithë që jeni ka unë dhe ke pro. Ka lojë me grekun o vlla. Lë ka lojë Klevis, ka lojë Klevisi me grekun burrash. Jeni në rum shkoni krejt. Kush ka të mundësi të paktën like. Për zotin. Po ti ka poshi jo, ta maj mos të kjo? Kush? Ka poshi jo, ta maj mos të kjo? Ka poshi më, kush ka poshi? Ka poshi që ka shpi, më vlla. Ka poshi vetëm topin e majtë e ka aq sa është gota aty. Tallesh ti, ka poshi që i ka poshi. Ha, ta bëj këtë. Po veni po. telefonin stabël, veni po. telefonin diku stabël. Ore Klevis, kur e ke lojën o Klevis? Me Në datën 19 qershor. I bie ende, ora në Po ja, kur shan shan veten në shok. Pik. Po Klevis duhet 500 lekë, sho vlla, si bën me 200 lekë. Ore tani, o vlla, po jo po një mi vesh e vlla. E la me lek letër, me kështu me lek letër pas. E la me lek e kur jo vlla. Okej. Ore, o na çmende o vlla, na çmende jetën. Are Fabio dhe ti mos e bëj kështu o vlla. Ma shime mashe, no çka ku po bete. Rëp të shpis më furë dhe shalqini, ma. O vlla, ala me lek e kur i vetë kapu me po, po. Po se di njëri ma shkruajti në koment. Po ça tipi je, vllai. Po je ka snol se se na rrisish. Dale se për murin piso, dale, do lëri murin prap tani unë, pa vari leshtë. Dale se e bëra murin, me shoh si e bëra me me me, me shenja apo. Kujdes mos ti shunën më rëp shtëpia. Ore çuna, mos e Po se bëni ka meme. për stacion, ta dish, po se Mos ka e për nuk bëni ta meme, qenë. çuna. Po sa e na çorientove, po kush e ka për nesër lekun te muri. Po merr 500 lekë sa ma madh, o vlla. Po tu ko. Një mishja është më e madhe dhe më e trashë, e kap më kollaj, unë i thash. Po Klevis, Klevis. Ah, shej. Unë po letra ka një çik lekun ose na çorientove po. E, Jo, jo. jo, jo, se kapi, jo burrash. E ka va për zotin Bora, ç'a ti bën? Ja, ja, rëp të shpis. Kape me dorë po, na di si ta bësh. Kape kështu me të. Pastaj për ton Nuk për të futëm live te shtëpia në brezas, më Po sa le unë në mura, të bëj një euro operacion për për 200 lekë. O vlla, pa ashtu nuk po Ka shoh, shanse mos nana ta e baba paguaj në më gjuhë, po operacion. që bëjmë TikTok, kështu që përgjigjen po ta jap, po deshe ma shumë t'ja prap. Ja, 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 ke lekun, o vlla. Ja. Ere kape, ha. Kush po? Mos e bëni meme, o çuna. Mos e bëni meme, do me dhe vetë bëni meme. Po vi. Po stili aty. Bëni meme. O Glevis, në gjë Bëni meme me dhe vetë, bëni meme ore, o vlla si O njëri. Glevis. O Glevis. Ha. Ta kapish me kokë dhe durt poshtë edhe të tregoje që e kape. Ashtu ta quaj dënimin. Jo, po meme, jo, po se nuk ja vlen. O vlla, ta kap lekun me bazë, për çmende jetë, me qime marrë, në shok, me çmende. Po le të kap lekun, o vlla. Ore Ai kape ke me ti mos e bëni meme me dhe Hajde, vetë, bëni meme. dhe ta kapi. Vëlla, kape E lekun. sikleti është dyshi dai vlla. Prandaj, e ka mendjen te Doreza. Doreza vin sekondat e fundit. Po leje profin se profi nuk falte në herë dish. Ja. Rëpta të kështu shurra, më falni se që këtë bëj shurrën. Glevis, Nga që këtë në banjo në erdhe, erdha. Çfarë thua, o Fabio tani? Ore. Le, le, po ta le ta kapet marroj punën. bu. Nga që këtë në banjo se erdha. Ja, no. E ka e ka kap herët e tjera ka kap direkte, valla, ose di çka ka sot. ai. Po të lini ju valla, ju s'lini për shi të nima. Ai që të thotë ti me merre 500 lekë se është më e madhe, po të fare, ka një ditë. Jo, një Merë 500 lekë që në burë, ta ma madhe ajo. Po një soi është ose për çmendje jetën, ore, e kur 500 lekë dhe 200 lekë, e kur. Kjo është më e vogël, o vlla. Po, po. Le ta kape, bu. E, le mos, mos, Që ndë e A, kapish mos e, është o Fabio, le mos e shpërshëndroj. Kapa. Okej, veja dorën poshtë, veja E ka dorën kap, e poshtë. ka kap, e ka kap, e ka Mi kap. ta shoh. Bravo. Bravo, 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 hajde, hajde, bravo. Kam ça thon, bravo. Motrën e bëra më ballin gropi, shqipja. Ale, po afroje ballin? Ik, o ik nga lira o deti. Leja po se profe ti e gjete këtë dënim, se s'më shko të menja kur më bot. Ti ja bënë me hile. Ti e Po dha, dha i dhe ky profesori. e pra, ki të ka dhorë tak, e dha këtë lloj dënimi. Unë s'qe dënimi jem, ki me thonë drejtën. Ore, po unë e dhash që të merrsh i të vesh, o shok. Po po, nuk rri dot i pa marrë pjesën San Siro. Ti ku e ditë, e din, e din, e din Klevisi se s'merre me kështu lloj dënimesh. Po po. A u vrave? Po Klev. A bëjmë a bëjmë lavatriçe se më ka ngel një avion. Ha? A bëjmë me lavatriçe se më ka ngel një avion. Me lavatriçe, me lavatriçe nuk fiton dot o Fabio. Jo, e hodhi prapë helmin e. Jo, Jo, fiton. Ti se s'los më me dënime, o lëre, s'los. Me lavatriçe, gjej se va. Ti ka shifsha nonën në bursë janë 50 euro. Po Fabio, bëjmë me dy aviona me lavatriçe. Po e bëj edhe me dy aviona, po. Me dy aviona me lavatriçe. Po e bëj. Okej. Jo, jo, nuk e los, nuk e los, o vlla. E janë 100 euro, o burr. Nuk e fitoj unë atë se ti si flet lojën, o vlla. Hajde hape lojën ora. Po si flet lojën si po lëre. Hape lojën me dy aviona Fabio. Hape deri dyshin, hap fillimin fund. Ikën e dyshin po. Në rregull. Lej, hape Ti lojën. kur mbaroni e dyshin thua pse si fole lojë, thua mua, do të thonë unë Do jam. t'i gjuash dy qartë, avion. po O Klevis. Po humbi do të gjuaj dy avion o shok. Pek Ha? loj. Po humbi do të gjuaj dy avion. U shu si bëne, serioz, por të ujë po. Ore, serioz, se Po unë do të gjuaj dy aviona, e mora vesh, e mora se thaj. Jo, jo, kishte më gjyt mua. Po, Ne lojmë me dy avion. Po Do si, fitoj po, lojën, unë do Nuk lojë. rrezikon, nuk rrezikon ti vlla. Share live-in o çuna, share live-in gjithë bashk. Share live-in gjithë Jo, bashk. jo, Lere si flet lojës ai po lere. Ore vlla, erdha te tavolina që i flas. Ha? Erdha këtu që i flas lojës ore. Ka ndru pozicion, ka ndru Hape pozicion. lojën o shok. Betosh ti flas lojës? Për kokën e babit. Në ka kalamar burr. Hape lojën. Inshallah si flet lojës. po. Me çfarë Hape kemi lojën, o o Fabio? shok. Dy Me aviona do lavatriçe, të me gjuaj. lavatriçe. Kokë lavatriçe sa do ri unë, po unë pa unë. Ore hiç do e fush kokën e do dalësh direkt. Aq. Jo, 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 jo kokën, jo. Jo kokën, të hin komplet. Po komplet. Jo, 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 po të hy, do fuze. Por jo valla se ki kokën e ka fut për një tren, unë e kam pa, e ka fut. Ore Lere, Fabio, i ka nuk e fare. merr lavatriçe atë o shok. E merr o valla, e kam pa. Unë pa zonë po të hapet loja futën këtë në tërpisha. A është shkruan në koment se ka hiqet e burr, humët Ai, këtë O, burr. o profe, unë Klevisin e kam shok, e du fort, e kam taku personalisht, e ka fut kokën në në lavatriçe më një tren. Pse ti jap unë dy aviona të fus kokën në me atë, unë të futet komplet ti jap dy aviona, o vlla. Jo po të bëhet se ti fuk. I ka fare, Jo, na ja, po jo. Dale o O Klevis. Klevis, prit o vlla, prit, ti mërzitesh o vlla. Ore prit o shok. Tash e mërzitet kote. E, po si më, e, o, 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 Fabio, si mos me hik? Ja, avion e mori ne. E, Tre trene e zhytën ato, katër, e bani shineshin ky, hik ky si hakari. Më rëp shtëpia ka fut kokën për një për një tren në lavatriçe, mos ja shini rëp se s'ka lezet. Mund të futet, ka dim pse të futet komplet o profe, se e merr se unë e kam e njoh Klevisin personalisht. Po vlla, Klevisi kaq është e merr më rëp shtëpia e merr. Ai ka ai ja fut. Por ma e, pa te e pe qa gjesti bënte por avionin, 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 do më thonë Jo mua, se po ti e ja shih prap kalamar. live-in. Shoja prap live-in o profe. Po çoja Ja, ja. prap, çoja prap, çfarë ja çoj prap o shok. Hajde, hajde thu. Ore thojni ta nisi live-in o vlla se i Ja, ja ka. gjuj, një avion ja gjuj me kokë në lavatriçe. Me kokë po. Një avion. Po jo dy aviona o burr të fus kokën, ajo ka fut për një tren. Tani bi me mangër mua për budalla. Edhe i tërë, edhe i tërë lavatriçe o shok, nuk e merr lavatriçe, o vlla. Ë? Të tërë lavatriçe nuk e merr lavatriçe, o shok, çfarë po thua? A ka taku një herë Klevisin personalisht? Po. Rëp të shtëpisë e merr. E merr o vlla ta tham Po unë. nuk ka shans, o vlla. Ore si të futet o Fabio, je mirë o shok. O vlla fut kom para, pastaj hin kështu avash avash. Ore Fabio, ore seriozisht e ke ti nuk e merr o vlla. Ore, kur tham unë e merr e merr o vlla. Ore çka ke zoti thot mirë njëri këtu e ka pas gabim me Vlla, për. sa lavatriçja ka, mos ka lavatriçe një kilshe, se po që lavatriçja 5 kilshe e merr. O po çfarë po thoj, o Fabio, a je mirë o vlla. Po di se i vogël janë, a, a, a di ku mbje mu, shi duan. Ore la që janë, po sa prap se prap s'ka si hyn o vlla. S'ka si rrotullohet në ta. Ore s'ka si hyn nëse fillon e lëviz ajo, si ty jo shok. Po luaj jo sak. Po që ato kom qef o burrë, se të vdes të qesh, të fillon e sha, pastaj thotë se merr, thot. Unë të zejnë. Dakor, do vlla, po nuk e merr, o shok, nuk e merr, o çuna, Po, thoni çik po se mirë. mori, po se mori di tha mos u fut, o Klevis është normale, pa i se E, gjë, po veç thjesht ta bëj provi herë. Po pra, Ore, unë për këtë, gjoj se unë për këtë betoj, mua merri një shok këtu dhe dhe hapi një lojë, tha. Edhe prandaj i thash Fabes, bëhem me dy dhe hajde lozim. jo, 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 po si ja jap diu se si takojnë se ajo fut, ka fut kokën për një tren. Edhe na ajo i thash, bëhem me dy dhe hajde lozim, po. Ai s'do, ç'a ti bëj O unë? vlla, ai ka ka ai o vlla, ai ka hin në lavatrishe, ka fut kokën në lavatrishe 5 minuta me esën, se e maj men kur lunte për një tren. O vlla, e kishte lojë të fituar, ore, po nuk e di se marr vesh se ç'a njeriu është shok. Asaj nuk i dihet a kishte fituar. Ore, e kishte, po them, o shok. Po duke parë lojërat o Laçian se si kishin vajtur, e kishte të fituar, o vlla. Pik. Lonjat, lonjat i shkrujta i thash qonave tani më më Fabin se janë dy aviona, më thonë kena dorezën e janë dy tre qona që më gjujnë kaj avion. Po dy qona kaj avion mi kap dorezën pikë. Po vi shumë pikë janë. Fjala vjen mi kap dorezën, e kuptoj, 50000 pikë. Shkoni e shkruani gjithë Klevisit kërkon profi me Fabin në figurë. Shkoni, shkoni o çuna. 7 me 1 thot gos, gos thot jeni 7 me 1, a s'ka probleme. Le më lëjnë ato burrë se unë kam kam me Klevisin unë. A se ka pasi i tham profesorit, nuk i fal lëjski, unë ja fus kot Klevisit zenët. Ha, Klevisi nxjerr se Klevisi e di se unë si flas vërtet, do vlla. Po ç'a tu bëj, o, tani se unë pak a shumë i di një siç i di ti o Fabio, si siç i di a, Laçian. ashtu ai ato loz me tjetër kanë ai, kështu që leje mos e merrni me ta. Jo, jo, si ashtu bën ai si i mërzitun se vjen prapë se s'rren pa ne. ai. Me ke po los o shok? Me ke është fut? Po bosi, po jori ose nuk jemi. Se tallesh me Klevisin. Jemi tall fort faktikisht me them drejtën. E di sa jemi tall me Klevisin? Mi mur xhapat me lek, po? Jemi, e di sa jemi tall apo jo? Jemi tall fort. Ja u shkodër sa di sa merr për zotë. Jemi tall fort në fjalë. Jemi tall duke i dhënë lek. A di ç'a talli? Ha, qa tha Fabio? Jo, jo, se pata pata ani këtu. Orion, shko shife pak. O Liz. Ku je moj Liz? Shife pak o vlla, shife pak Orion. Tu i hecet kërkojnë këto çuna. Ashtu luajt mor burr me i tjetër me i gabele ku dëgjon prej kanë të burr. Ah, se vjen, vjen le lojnë. Se e maron. Reu burr se ai ka adrenalinë, u vdes të qesh me qata. Se mërzitet, mërzitet me profin. Isha 07. Njoni thot i ka bë lek për shtet, pra ne s'vjen më. Po, po që ata pra thash në unë burr, e pes i bani për avionin tim mër burr, pa shkisha në të burr. Sa në unë do të dalë o Fabi, do hik se jem nesër për për rrugë.